Ajmo no prvim za početok da objasnimo što će se prodava, da znaat građanite, no i kompanijite što točno će se prodava i kako. Para se të hyjë në thelbin e ligjit dhe se çka do të shitet apo çka planifikohet të shitet, e kam patjetër që ta sqaroj opinionin se ajo që mundohet të imponohet kohë më të gjatë se kjo është hera e parë që ndodh apo ky është ligji i parë që sillet, unë kam patjetër tregoj se në vitin 2013 është sill një ligj i ngjajshëm i cili nuk ka patur as pak mekanizma mbrojtëse dhe as pak qartësi ligjore, ligj për të cilin është paguar edhe komision për shitje të tokave që nuk ka shitur asnjë tokë bujqësore. Dhe duke e parë gjitha këto mangësi ligjore, ne për herë të parë në formë transparente e vendosim në publik rishqyrtimin, respektiv shqyrtimin e këtij propozim ligji me procedurë të rregull, duke i marrë parasysh të gjitha mendimet, duke ditur se bëhet fjalë për një temë jashtëzakonisht senzitive dhe jemi të hapur të dëgjojmë çdo propozim të argumentuar rreth propozim ligjit për shitje të tokës bujqësore. Kjo është sa i takon pjesës për informim të opinionit, sa i takon formës dhe mënyrës se çka planifikohet përmes këtij propozim ligji të shitet, është në procedurën e shitjes janë parapa 5 procese që duhet ndodhin. Procesi i parë është me shpallje publike, respektivisht me thirrje publike, dhe kjo vlen për të gjithë ata të cilët kanë për momentin toka me qira nga Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë të Ujrave dhe dëshirojnë që të njëjtat t'i blejnë, normalisht duke respektuar çmimoren procedurën se si duhet të vinë deri te kjo. Samo moram da ve prekinem ovde. Znači oni što imaju koncesije u ovaj moment ke može da го otkupat, no što ako jaz, na primjer, ja nemam koncesije, tamo sam se nameračil na to parče zemlja, da li imam pravo da učestvujem i jaz i da konkuriram na to što ima koncesijat? Në thirrjen publike, ju nuk do mund të keni të drejtë të konkuroni në vendin që dikush e ka me qira. Dhe kështu është e saktësuar se njëri nga dokumentat që duhet të dorëzohet në procesin e blerjes tokës është pikërisht dhe kontrata e qiras për të mbrojtur atë që e ka me qira tokën. Znači oni što imat zakupnina zemeno će možete imat privilegirana pozicija za da ga otkupat. Ako ne se prijavat za da ga otkupat, тогаш ќе биде дадено на продажба на други лица. Jo as pak. Në rast se personi që e ka me qira tokën nuk është interesuar për ta bler, aty vazhdon qiradhënia, respektivisht marrja me qira e asaj toke, konform kontratës që e ka lidhur. Domethënë duhet t'i ndajmë disa çështje se në asnjë moment nuk do t'i merret toka dikujt që e ka me qira nga shteti për t'ju dhënë dikujt tjetër. Dhe kjo është e parapratë se dodека traje dogovorot za koncesija. Posle toga može da se otuđuje. Mislim državata da Absolutisht ka nen që në 6 muajt e fundit të mbarimit të koncesionit, në rast se pala që e ka me qira tokën, bën kërkesë në ministri se don ta vazhdon me qira tokën ta mban, komisioni i cili formohet në bujqësi e vlerëson se për sa vite tjera ja vazhdon konform kulturave që ai i shef në ato tokë. Domethënë në asnjë moment nuk mund t'i merret toka prej bujqëve të cilët e kanë me qira. Qoftë kjo 1 hektar, gjysmë hektari, 10 hektar apo edhe 100 hektar. Për atë duhet ta sqarojmë në opinion, edhe besoj për atë edhe kemi lënë debatin të zhvillohet që t'i sqarojmë të gjitha këto, se të mbrojtur janë të gjithë bujqit. Edhe ata me kompani të mëdha që kanë sipërfaqe jashtëzakonisht të mëdha, por edhe ata të cilët kanë sipërfaqe të vogla, edhe unë ju garantoj se ka shumë prej tyre të interesuar që t'i blejnë. Така, значи во овој момент овие 50.000 хектари што ќе се продаваат, у суштина тие не влегуваат под концесија што е. Тоа тие се тернати, тие се башка у суштина. Kjo është në thirrje në shpalljen publike, domethënë procesin e dytë, tokën të cilën e kemi të lirë dhe nuk është në funksion të prodhimtarisë bujqësore, ne atë tokë e vendosim për ta shitur respektivisht me biznes plan. Mirë po këtu jemi jashtëzakonisht të mbrojtur edhe në propozim ligje të cilat në propozimin që e kemi dhënë, domethënë këtu tregojmë saktësisht se kush ka të drejtë të merr pjesë, ai i cili merr pjesë, cilat kushte duhet t'i plotëson. Unë kam patjetër të tregoj së paku 4 kushte, flas për shpalljen publike. Domethënë ai që don të blen tokë të lirë, që do jetë pjesë e shpalljes publike, ai së paku duhet të tregon sa ka të ardhura financiare në kompani. Pasi bëhet fjalë për person juridik. Po edhe tjetë person fizik, nëse është i regjistruar, ai ka të paraqitura në hyrat publike edhe në regjistrat e Ministrisë së Bujqësisë se me çka merret dhe si funksionon. Çështja e dytë është se për personat juridik është kjo, se sa persona
punëtor do ketë të paraqitur për biznesin që do ta hap me blerjen e kësaj toke. Domethënë kushtëzohet me numrin e të punësuarve, kushtëzohet me investimin minimal që do duhet ta bën në 5 vitet e para nga toka që e blen dhe tregon se cili do jetë numri më i vogël i të punësuarve që do duhet të mbeten krah këtij investimi, respektivisht të tokës që do e blen. Kjo është mekanizëm mbrojtës dhe kjo është komponent zhvillimore. Jo vetëm të japim tokë, të shesim, por ta vendosim në shërbim të zhvillimit ekonomik, pasi që këtu hapen edhe vende të reja të punës, se janë të obliguar që të krijojnë vende të reja të punës. Što je со можноста да се контролира се во ова? Зборувате вие дека ќе треба бизнис план, вработување и останатите услови да бидат исполнети. Но кој ќе го контролира? Доваѓаме до најесенцијалното прашање во министре, како ќе се контролира се во ова? Гледаме дека во оваа држава, во Македонија, многу тешко се контролираат работи. Зборуваме и за дивоградби, и богаташи сега ќе им се легализираат и на сиромаште ќе се легализираат, општо ќе се легализира на сите, бидејќи немало можност да се контролира кој каде гради и колку гради и на што гради. Нема ли да се злоупотреби законот од страна на тие што ќе ја добијат за земјата, односно вие не ќе можете да го контролирате сето тоа? Tash nuk mund të flas për pjesën e ndërtimeve, është temë veçantë, cilën ne e mbrojmë si qeveri dhe që mos i përzihen dy çështje. Domethënë, Inspektorati Shtetëror për Bujqësi, ashtu si bën edhe tash me ato tokat që janë me qira, do ta ketë të njëjtën veprimtari që të përcjell implementimin e biznes planeve. Në momentin që ka një paraqitje dhe ka një ndërhyrje të inspektoratit për ta parë realizimin e biznes planit. Dhe nëse ky biznes plan nuk realizohet me automatizëm në formë të njëanshme, pa procedurë gjyqësore, Ministria e Bujqësisë mund t'ja ndërprerë kontratën atij që e ka bler tokën. Да, може ли сега без судска процедура па доваѓаме во позиција самоволие на инспекторатот или на Министерството за земјоделство, едноставно се смени власта, дојде друг министер, дојде други политички партии, едноставно оцени дека треба да се земе поради некои причини земјата што е дадена и даваат негативни оценки за спроведувањето на планот и се одземе земјата, а веќе е платена или е инвестирана. Значи мора да има некоја заштита и на оние што купуваат. Апсолутисht, domethënë tash ai që e blen tokën, ashtu si e merr me koncesion, është i obliguar konform ligjit të respekton dispozitat ligjore. Nuk besoj dhe jam i bindur se nuk ka inspektor apo komision brenda ministrisë që do ta lejon vetveten të vendosen mbi ligjin. Në rast se shkon inspektorati dhe konstaton se një subjekt juridik i caktuar është dashur të investon 100.000 euro në objekt edhe është dashur të ketë 5 punësuar. Dhe punën e parë që kontrollon inspektorati nuk e ka këtë, nuk besoj se kjo është tendencioze. Kjo është pikërisht për të mbrojtur atë që gjithë e kanë si shqetësim, të mbrojtë qëllimin e tokës bujqësore që të shfrytëzohet pikërisht për qëllime bujqësore. Сега како зборуваме за 50.000 хектари кои што ќе бидат пуштени во промет за купување, како ќе биде заштитено да биде точно за земјоделска намена? Знаеме, и на претходното прашање го почнав, но сега како ќе се контролира, например, да не се вади песок од нив, да не се вади други минерали, да биде за земјоделска намена, да не се злоупотреби земјиштето, например, да се градат куќи и згради, па после да се легализира, да се оформат градежни парцели и првичната намена што беше, например, да биде за земјоделска намена, да се злоупотреби за ефтини пари, бидејќи почетната cena ќе биде од 0,20 centi do 1 euro po metër kvadrat. Keni fjalën për periudhën 10 vjeçare sa duhet ta mban për qëllimin apo për periudhën pas 10 viteve se çka do bën me qëllim? Se janë dy procese që duhet të janë. Добро, еве, на почеток, или да се стрпи 10 години, едноставно добива земјиште во своја собственост, ќе го работи земјоделство и после тоа ќе си го пренамени едноставно за друга намена. Përveç atyre që numrova si argumente, domethënë çdo palë që do marrë pjesë në procesin e blerjes do duhet të lënë edhe garancion bankar për realizim kualitativ të biznes planit. Dhe në çdo moment ato mjete mund t'i merren atij i cili e posedon apo e ka bler tokën. Dhe këtu jemi të mbrojtur maksimalisht me gjitha kontrollet. Gjithë shqetësimet që paraqiten në opinionin publik kanë të bëjnë me atë se çka do ndodh me këtë tokë pas 10 viteve. Shihni, pas 10 viteve, pse është vendosur ky afat? Ky afat është bërë nga ekspert, nga projekt si e kam cekur edhe në raste tjera i financuar nga FAO, organizat me renome që merret me këto çështje jo vetëm shtetin tonë, po edhe gjithandej. Qëllimi është se teknologjia dhe zhvillimi ekonomik teknologjik i bujqësisë është jashtëzakonisht i madh.
Edhe ndryshimet klimatike imponojnë implementimin e teknologjive të reja. Dhe ju nëse e shihni se si ka qenë bujqësia, jo vetëm te ne, edhe në rajon, para 15 viteve, dhe me çfarë mekanizma teknologjike është tash, vetëm në këtë interval ka ndryshuar. Mirë po, në periudhën që ne ndodhemi, që ka zhvillim jashtëzakonisht të madh teknologjik, edhe më shumë do ketë imponime të zhvillimit të ri teknologjik, qoftë në makineri, qoftë në sisteme informative. Dhe kjo është ai afati që është lejuar që mbas 10 viteve të mund të jepet një drejt pak më e madhe atyre që e blejnë tokën bujqësore të investojnë në drejtim të përmirësimit teknologjik të proceseve teknologjike bujqësore. Në rast se ai person vendos që mos merret me bujqësi, ndërsa e ka pronë këtë tokë, ai do duhet përmes ligjit për urbanizëm dhe tokë bujqësore të bën kërkesë te ministria për të marrë apo për të ndruar qëllimin e tokës. Dhe aty është mekanizmi i dy fisht, pasi që ashtu si është procesi transparent tash, unë nuk besoj se do të ketë komision, ministër apo individ i cili nuk do të jeti kujdesshëm në gjithë këtë proces, pasi që flasi me një resurs Znamo kako se zloupotrebува, gledаме цела Македонија во што се претвори, мислам, во едно општо градилиште кој што може да земе зима, парцели за да гради, но доаѓаме до она што исто така треба да го одговориме, физичките лица дали може да откупуваат. Зборувавме за правни лица, бизниса, планови, гаранции, како да се инвестира во опрема, во нова технологија, но што правиме со граѓаните? Дали имаат право да купат и кој ќе има право, бидејќи не може секој да има бизнис план да вработи лице, едноставно некој сака да обработува индивидуално. Lehtësimi më i madh është pikërisht për ata të cilët e kanë për momentin në posedim apo me qira tokën bujqësore. Janë rreth 9000 kontrata, mbi 9000. Në këto 9000 kontrata, ju garantoj se nëse i ndani personat juridik, shumica e atyre kontratave janë të personave fizik, bujqëve të cilët kanë gjysmë hektari, 1 hektar, 2 hektar që i punojnë për qëllimet e tyre bujqësore. Dhe ata përfshihen te pika e parë e thirrjes publike, që ti mundësohet që ta marrin tokën bujqësore, respektivisht ta blenë dhe ta zhvillojnë në drejtim që mos përsërite me bisedova. Ka edhe një procedurë tjetër që është e paraparë, jashtë këtyre dyve. Në rast se dikush ka pronë private, e cila kufizohet me pronë shtetërore, me tokë bujqësore, përmes një procesi të konsolidimit, ka të drejtë ta kërkon atë tokë dhe ta blenë, ta zgjeron hapësirën punuese të tokës bujqësore. Dhe kjo pikërisht është edhe në favor të bujqëve të vegjël, të cilët rreth tokave tyre, për të qenë edhe më të sinqert, shumica edhe ndoshta i përdorin vetëm pa dokumentacion tokat, tash t'i japim një mundësi që ata të futen në sistem dhe të punojnë tokën bujqësore konform gjitha procedurave. Dhe normalisht ky proces i konsolidimit të tokave është edhe kërkesë dhe imponim që po e bën gjithë vendet evropiane për të zmadhuar hapësirat, sipërfaqet e tokës bujqësore. Dhe çështja tjetër është që do të lejohet edhe një tërësi teknologjike. Në rast se një parcelë është tërësi teknologjike dhe ka për qëllim të zhvillimit turizmit rural, që realisht është ndërtim, nuk është qëllime bujqësore. Mirë po mund të jetë një tokë 2000 metra, e cila bujqësisë nuk i dëmton, mirë po për dikë mund të jetë me të vërtetë atraksion për të zhvilluar një turizëm rural, agroturizëm, siç është rasti me Sloveninë e vendet tjera. Само момент, кажете ми, колко е минимумот за да се откупи? Зборуваме 50.000 хектари ќе се продаваат, колку ќе може да се откупи? Како ќе ги формирате парцелите, односно како ќе биде дадено на продажба земјиштето? Да им објасниме на гледачите и тука некаде да привршуваме со Kështu разговорот. domethënë, është e limituar se nga çdo klasë tokës bujqësore sa përqind mund të shitet. Maksimumi i një klase bujqësore mund të shitet 50%. Dhe ta supozojmë, ka dikush që posedon tokë shtetërore që don ta blenë, e cila është 100 hektar. Dhe gjitha është klasi parë. Ati nuk do t'i mundësoj që t'i blenë gjithë 100 hektarët të klasit parë. Maksimumi që mund të bën është 50%. Do më thonë, gjitha klasat që të mund të edhe shitja edhe vendosja në funksion, çdo klasë e shitur nuk duhet kalon 50% që në tërësinë totale të tokës bujqësore. Dhe kjo është pikërisht një nga elementet kyçe që është vendosur për të ruajtur aspektin e qëllimit bujqësor për të cilën do duhet ta përdor shfrytëzuesi respektivisht blerësi në të ardhmen. Unë mund t'ju garantoj diçka, domethënë. Qëllimi dhe thirrja që e kam bërë unë si ministër, qeveria,
Ka qenë jo e rastësishme që t'i kyçim të gjithë, se nuk kemi çka fshehim. Ky është proces transparent. Ne nuk duam këtë ligj si në të kaluarën ta kalojmë pa i përfshirë gjithë të tjerët. Prandaj, Që vide kakvi reakcije që... unë jam i gatshëm dhe ju garantoj që prej javës të ardhshme unë do t'i ftoj edhe mediat pa cenzuru. Në takime bujqit, ti bisedojmë të gjitha. Ku janë vërejtjet e argumentuara, ju garantoj se do të pranohen. Ќе видиме како ќе биде, ќе дебатираме кога ќе влезе во собрание, ќе бидете повторно повикани во студиово да дебатирате со политичките партии за да го одбраните од нивните забелешки. Ви благодарам што бевте дел од економски магазин. Ju falenderit edhe juve.